Faleminderit. Na prit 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 mos u livdo mo, lype pak histori. Unë po du me thonë ty Lëvizja e Deçanit se veç emni Deçan. Djepi civilizimit botnor janë Dukagjini, djepi nina nona jonë. Nuk mund është me përfaqësu katolik, se ka pas katolik, ka pas prifta devotshëm, ka pas hoxhallar devotshëm, ka njerëz që mburrë me ta, rri me ta, dashëm kish, dashëm xhami, qaj njeri jam, Atdhetar e du juve... A ke orë sonte me pajtu, a më jam mbledh me të bu? Jo, i marrë, nga një. A të ka dorën e bashkimit? Po ta thëmë të vërtetën, du me thonë, drejtën me folë, veç nga unë s'kisha pas qef, veç po du me thonë. Në koftë që ka krenari, në koftë që ka bukuri, ju jeni bukuria dhe. A pi pajtoj sonte, a ke orë me jam zgotë dorën, a më rrugë, do? Nuk më ke ftu për më pajtu, se jo, në është të bëha ki, se këshim bo këtë vend më pajtu. Po të dytë janë pasuri kombëtare. A vja shtrinjë dorën e basar basar me të. Ja, jo, nëse s'ki ku gjë me ta. Po. Dy shok, po zotën durim. E di se e ki durimin. Dy shok më të mirë të kishin pa prish njonit. Tha i vetë ke ka pak gjinin, a, ka bo kështu, a ka bo kështu, kur dulin, tha, i thirri me pikë e kafe. Tha, a bojmë diçka shokët e mi, tha, a bën mos më fol ti, as mos më fol ti. Tha, pse? Tha veç zgatja dorën, se më pa nis, me fol ti, edhe ti, na kem 1 milion sene. Për hajku, tha A ka mundësi m'ja bo për hajë që ti na, 28 nëntorin edhe mu ma bo, jam luftëtar së ku ju, e dua dhe më shumë edhe besoj. Për hajku, hajde. Jo, ma ndero me na bo ti neve. Unë je, unë je, qu, qu katoliki jam? Allo ju, le i dhe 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 E, bravo, zata. E mos ma ndroni, Po, shumë ju du, shumë. Hoq. I love you. E, i këta dy, i këta dy, apo që u vjetë? E pja duhen vëlla jam, I love you. Bravo, bravo. Respekt shumë. Respekt E, shumë. qështu që shihet në një lovët, pi morë mi sharë qiftelijet, ha, huq, ti di miro qiftelijes. Po, di, di. Ha, e ki qiftelijet. Po, që e verë, a thuj? Ja, s'kam lidhje. Po qysh be shumë. S'kam lidhje. Po qysh be? Nga. Po, vetëm pa, po ulemi pak. Po, ulemi pak. Ule pa problem. Këtë që e tha, do me thonë edhe... Unë, jana për në për mësëm. Ka lyp Po, emrat që unë unë veç kisha pas dëshirë Po, të dhënë një po, mesazh. po, pjetë Po, po. Mesazhi jam është, mesazhi jam është ky që e tha dhe luftëtari, edhe unë kam shumë respekt madh, po duhet me marrë një mësim nga të hidhur nga e kaluara, edhe mos na vjen keq nga njerë duhet edhe defektet me i studiu në atë popullit tonë, jo veç mu krenu. Po. E, kum thonë është tmerr me pa statistikat so pak kanë marrë pjesë gjatë luftës. Neve mundet mu na kanos rreziku prap. Duhet mu mobilizu. Rinia duhet do më thonë me kry shërbimin ushtarak, me konë të kalitur që nesër me bum na rrot dikush, Falës me pak, pas po. Kush të kanë marrë pak statistika? Si pas statistikave sa jemi shqiptar, prej 11.000 deri 14.000 kanë qenë lu veç, që është një statistik shumë e ulët për me dëshmu që këna dosh vendin tonë, do më thonë jemi frigu, a kupton. E tash, pejgamberi alayhis salam, kur e ka përmend kush është komenti ose definicioni musliman, ka thonë është musliman është ai i cili kojshiu, fqiu, është i ruajtur prej gjuhës tij dhe dorës tij. Do më thonë, musliman nuk guxon as me rrejt dikon, as me dëmtu, as me vjedh, as me fyt. Pra, edhe pi dorës, edhe pi gjuhës. Pse? A është i gjëzua? Po, Po, që të dy sane, që të dy sane, Po, vëllai. që të dy sane sot kanë ndodh, po ndodhin sot, që shqiptarët mes vetë nuk po flasin. Pse? Ja ka thonë një fjalë vëlla, Për aj, nuk po. flasin. Nuk A ja flasin. krismi çiftelisë? Po. E unë po kam dëshirë, do më thonë një këngë të vogël. Po, Po, po. Se hoxha kur fol për luftë, nuk e përmend Skënderbeun, Gjergj Kastrioti. Po, leve se e përmendi, Unë, tha. Ja, ja, ja. unë kur jam Ai thonë, ai është Muhameti ditë është ka qenë udhëheq shpirtëror. Po. Ka qenë udhëheq luftarak. I tha më herë, po çfarë Edhe ka qenë kryeministër. E ka qenë lider, ka qenë Po. profeti Po, të buari a ti lona, se sa u do është festa, mos Edhe, të më. edhe kur tha për luftë që tashti, as se ci ku Adem Jashari, as Gjergj Kastrioti. Mos të përzim sen. Po, Mos i edhe përzim. nëse nuk e Ky përmendi, edhe nëse nuk e përmendi, Mos i skena përzim. për veti, ju tregoj mos e devijoni të audiencës, muhabetin, çdo nuk ja musafir që vjen nga vendi ku konsum kum studiu, se do më thonë, unë e luaj atë ambasador pa Po, bre, pagesë, pe di, më huj, se i tham. e çoj në Prekaz, ku janë vra atje familja Sharaj, ai është modeli më i mirë mi tregu që çka ka bu Serbia. Bravo. Edhe se nuk e përmendi kursën Skena për për Uqin, hajde Uq. Tani mojna edhe unë e Musa, cilën këngë për kënojmë? Ko unë nuk nëjë veç i bi. Pa hajde, ti bere unë e Musa Jo, jo, kënojmë. e din edhe me kënu. Pa po edhe me kënu di. Po. Bravo, hajde me shumë longa. Ja, që shumë mira. Çka po kënojmë, Musa? A ko ma vise me pas ugjë? Ti shkon edhe një pret një mira. E, po që kena kënu një së trimi për gurbet, a e kënu një tjetër sot? A e kënu një kongë tjetër? Cilën? Bashkimi Kombëtar. Hajde. A kena këndu? Po e kena këndu, po s'ka lidhje, hajde. Po, veç pak, ama kush pe kënon? Pe kënojna bashkë. Ti të rëna mas teje, hajde, familjarisht. Ti, ti, ti. Amo qëre? I patëm shairat, po u tutëm për e verë. Se në fund e.